Burë për burat. Dua t'ju lexoj fillimisht të citoj pra të gjitha fjalë për fjalë, presje për presje, një status të dikujt, më pas do t'ju rregoj kush është personi. Çka duhet me bëna djemt me një herë edhe çdo ditë? Puna e parë dhe kryesore është me u bërë realista, me pranu që jemi të pashvilluar edhe nuk e dim rolin e burrit e të gruas. Me pranu që nuk dim qysh me komuniku e me u qas, e më e rëndësishmja nuk dim qysh respektohet gruaja. Nuk dim me diskutu për tema të rëndësishme, për të ardhmen, për familje, e ka njëherë as për tema ma bazike njëtë. A në anën tjetër, krejt ditën, jemi në kafe. Folim për kere, kryojmë lafe i nate e gjelozit kota. Nuk dim me ndihmu partnerës tonë me u bo ma e fort, me u zhvillu, që bashk me kryu një lidhet shnosh e një të ardhme më të mirë. Jena në vitin 2024, krejti kemi mundësit, e kemi lirin me pranu që jemi gabim për shumë sene. E kemi nevoj shumë për zhvillim e edukim në këtë aspekt. Kur për asë një probleme në asë një mënyrë nuk është zgjidhja problemeve dhuna e vrasja, bëllë mom. Mos i bartim këto trauma, probleme dhe të gjenëratat e reja, të ndihmojmë një tjetrin e të kryojmë ardhënje të shnusha bashkë, se veç kështu kryojmë një tardhme matë mirë e një komunitet të lumëtur. Statusit dhe të shkon për burat se na jemi problemi kryesor në shëshni për momentin. Ky status, edhe pjesa tjetër mbetur që ju e pat edhe në fotot tani shkëputur nga profili i tij në Facebook, është një djali që nuk ka ndonjë pozitë institucionale, nuk po e bën këtë për fushat elektorale, një mendim i djali të ri të Kosovës, i cili është sipërmarrës, por që ka këto fjalë për t'i thënë burrave. Ai është Krenar Batusha, cilin e kam këtu afër. Krenar, mirëserdhe. Mirëserdhe. Faleminderit shumë për kohën, edhe për arsyeën, ndoshta pak më tepër pse je këtu. Ky status është shkruajtur dje rreth orës 3:30 pas dite. Fillimisht, besoj duhet të ketë ardhur pas lajmeve që ti ke dëgjuar, lajmeve të rënda, të rëndite që morëm komplet si shoqëni. Si i prite fillimisht lajmet? Po besoj se gjithë, shumë dëmshme, edhe një mleft që nuk mundesh me bëu diçka për me ndryshu për momentin, edhe vendosa me shumë një status, se zakonisht nuk shkruj status e tema të cilat mund me kriju debate, po me një bindje të plotë e kom shkru se për këta që akum shumë me e përgjithësi pej vetës që kom ndryshu edhe më zhvillu vazhdimisht për me kuptu ma detajesht këtë pjesë në raportit të gruas dhe të burit në shpia dhe familjes përgjithësi. Kështu që këtu të ashtë fundit po besaj që ndodhen, qofshin të fundit, po ke ma si një fund, një bëllë ma, dhe më dhonë, ke te prume dhe sincerisht nuk ka ma kuptim as puna, as jeta, as armja jo nëse këto sene nuk ndalin edhe vishkojnë të urrit. Se përshohëm që kjo është ndodhë për një generatës, e cëla është ullon fëmi shumë të vogël, edhe problemi e që nasim gati as që ata fëmi me i prit në komunitetin tonë, edhe mundësia shumë e ma dhe me u përsërit, aja dhe me vazhdu të u përsërit, është aktuale. Kështë që mendoj që na duhet me bo një ndryshim të me një herë shumë sa ma shpejt, edhe me shku të u zhvillu në këtë aspekt, se jena të kriju shumë probleme familjare, dhunë, edhe derin fund të ma keqa që po vjen më vrasja. Okej. Këtën që për momentin, problemi i shoqërisë jemi ne, referuar burrave. Duke qenë edhe vetë burë i rritur në këtë shoqëri, ke qenë dëshmitar i rasëve të tila që ty të shtyjnë me thonë që po, problemi jemi ne? Përgjithsi, krejt që ka bëjë është analizaj jetën e njerëzve dhe venin tonë, dhe prej vogël shumë më ka mundu që ka shumë probleme në familje, edhe më ka interesu pse ka probleme në familje. Edhe gjatë kohës e kom pa që sene kryesore që edhe flasim i në veni pas luftës. Prejnë tonë, gjyshri tonë, gjeneratat e vjetra nuk kam pas shumë mundësi me u zhvillu në aspektin e kulturës të familjes, po kanë qenë në sakrifis për mbijetes, në blanë e kohë të luftës, kohë të servis, edhe vështërsi që i kam pas, po e kanë jepë maksimumin për neve. Nuk është që kemë na shemboj shumë të madhë të prejnë tonë, edhe të burat edhe të gratë që në shumë dashtë, nëse shumë romantik, që na mujna me i marë dhe me editës e qka është roli grusa dhe i martesës. A ndikon kjo të fëmijo qysh rritet me qëtë konceptin familje? Pra, për fëmijon në rasin e familjeve të tila që pëthuaj se janë pjesa dërmuse? Ndikon shumë, po arsua dhe pse këmë shkunë së atës është që jena vitin 2024, edhe tashtë na e kem kretë mundësit me padi që ka ma ndryshe, me mësu e kem lirin, që që na vetë du të më kam falen dërus për të mira që na kalon për në tonë, edhe na tashtë e kem mundësit me pënu me vetë me u zhvillu.
edhe direkt pse është problemi të na burra në këtë rast, më thonë, po edhe kom cik që ka hapësirë shumë edhe të gratë për me u zhvillu, po kryesisht është te na, se na do të më kanë që ata që japën mbështetje edhe support edhe përballemi me përgjegjësitë e jetës, se është nuk është temë hajgare me u martu, ose me u bu bab, edhe ose me bas me kriju një lidhje. Të na buhet shumë hajgare ma ati, ma kupten, edhe nuk jim original prej fillimit, nuk diskutojmë para prakisht se qka është lidhja, qka e në qa është komunikimi, qasja, e ardhme dhe familjes tonë, po mirëme me qefe të momentit edhe pritojmë me hymë a felt për me kriju një familje shtoshe. Kryesisht, këto raste e kompa që të na jenë djemët, që nuk e bojnë që atë hapin e parë. E nëse na si djemë zhvillohemi mi aftushëm edhe mi gati me kriju familje, atëherë nëse një gru nuk përshtatet edhe nuk e kupton edhe nuk e respekton krejt që ana po jep maksimum me dashni e respekt, atëherë është edhe zgjidhja tjetër, është ndarja. E ti kur jeni djali i zhvilluar ose një burr i zhvilluar, atëherë ndarjen e ki shumë atë lehtë, nuk e ki problem. Se ti thuaj kom jep maksimumin tim, nuk është të më kthy njëjtë edhe më i mundo, njëjtë edhe për gratë. Po kryesisht na problemi është ajo që si shoqni, edhe si djalën e vetë di çka folet edhe çysh folet çka tema. Nuk dim, edhe vetëm herët na është jem si për marës, kom bashkë të melu shumë biznese, bashkë të melu udheqi, po është kejtim tjetër familja, është kejtim tjetër. Me qenë se ti po je shumë i hapon edhe po më thë mu që edhe vetje rritë në këtë aspekt për me i kuptu këto edhe me ardrit e kjo mendësi që e ke sëtë në këtë mosh. Cilat i konsideron për shemull dy prej, si me thonë, rëshqitjeve tua, si karakter, të cilat e ke kuptu që janë nga bem, pikresht në qasjen tonë dhe ndaj një gruaje? Qoftë ajo në familje, qoftë në shëshri, qoftë në punë, kuda? Unë e përzësi që shë e komunisë ka shumë gradualisht me vetën. Unë e gjithë dhe herë këmë dashë më zhvillu sa ma shumë që më ka një njëri ma e mirë gjithë ditë. Edhe kur më pëtonë ka fillu në biznes, kur e këmë pa ka një e që e këmë një ide të për të mirë, po këmë shku shumë direkt me një qasje, edhe së më kam kuptu që ajo pak e këmë pa që në e nashtë edhe këmë lindu, dikën, këm dash më interesu pëse pëndodh që e sonë e këm qëllimin e mirë, jëm njëri i mirë edhe jëm të dash diqka idejnë, e këm qëllu me vizionin, këm jë dhe këm lezu ma felt për komunikim. Edhe këm pa që na nuk di me komuniku. Edhe që ajet qasja njëjt, nashta që këm bujnë në herën pun, nashkujnë edhe bujnë a njëjt me femnën tonës, grunë tonës, motërën tonës e dikën tjetër, edhe është shumë herë ma ndishme se femnat jenë edhe ma emocionali edhe na që aty e kryojnë a barjerën. Edhe zakonirë që ajo ndodhë me djemë, nuk din me respektu femrë, menojnë që e ka shëk edhe shkanë full me tësi me full me shokt, edhe është veç qaj filibin, filim që janë djemë që bojnë romantike, e dojnë një femën, e dojnë me bu për vetje, kur të bënd tani për vetje, edhe e dojnë këthejnë comfort zone në kërën kanë që atje të shokt, edhe menojnë që aty ndodhë qaj keq kuptimi, që gruja tani ose femën a lypë ma shumë prej djali, djali nuk mundet me jep edhe mujnë me zgjidh problemi se s'ka komunikim, nuk ka s'qasje, nuk mundesh me zgjidh problemi se s'ka komunikim s'qasje, e tani për fat keq po ndodhin këto fat keqësi dhe po vjen deri të dhuna. Që në fund ditës në menej që se cilina njerës të mirë, edhe djemët edhe vajzat, po është një problem që në ka orë për gjeneratav të kalume, që se në mujtë më zhvillu me aftushëm, për në sët edhe nuk jem falenderus që kanë bu gjeneratat e kalume për neve. Në do të më kanë falenderus me kitë mira që i kanë qatu me i marë, edhe që s'kanë mujtë ata më zhvillu për situata që i kena pasë në Serbin, në do të sët më zhvillu e me shfrizu që ata edhe me ndryshu. Se nëse na nuk ndryshujmë që tash, na s'kena që kanë pritë edhe për gjeneratat treja që jenë të alë. Që që kryesisht menoj që është ajo të vetja që kom njësë më zhvillu, kër e kom pa të komunikimi, tani edhe jëmë maj voglin familje, kom pa motrat, vlazni të umartu, edhe kom pa sa është e rëndësishme që ajo, po dhe vetë me vetën që ta është mundi, kërë më kara më bada pa që me lidhje, e kom pa që është krej tem tjetër. Nuk është njëjt si maherët, nuk është njëjt si në punë, nuk është njëjt si me shoqë ose me shok, është një tem shumë e rëndësishme se është partneri jëtë që ti pëndën me ndoj jetën, është njëri maj rëndësishme. Ose punon me vetën, që më ka njëri që din me komuniku edhe mi u qasë mënyrën ma të mirë partneri tënë, si për vojzën, si për djemët, ose rivetë. Rivet, edhe zhjidhja është vetë nëse dikush dhe në menajt vetë, apo kuptan, nuk ka nevoj vetëm se ti si e gati me komuniku edhe më zhvillu me partnerin të në bashkë anasjetas, me hi me bo probleme.
mami i rri vetë të njëtën. Kështu që tonë ka fillu prej punës, edhe pastaj ka zhvillu me ndryshu me raport me njerëz të tjerë dhe me ballafaqime që e kanë pasur gjatë jetës. Okej, rastet e tua po mendoj që duhet i ketë gjithsesi për zhvillimin individual, po mirë, po ka edhe organe të thirrura për këtë punë, pra që janë kompetente. Ana është asaj të edukimit familjar që duhet të ndodhë në secilën familje, kemi edukimin arsimor mandej. Sa duke qenë, po marrim gjithmonë shembull veten tënde për të mos ndoshta cenu privatësinë e dikujt ose nëse don me marr shembull edhe të dikujt tjetër nëse ti e njeh në jetën tënde. Në aspektin shkollor, sa ke pas ti si i ri mundësi me trajtu barabartë shoqet e tua të klasës, apo me pas një respekt të ndryshe për gruan arsimtare edhe për burin, profesor? Zero, sinqerisht shumë pak. Unë jam këtu veç me folë realitetin, edhe pse çdo ditë mundona me bu mirë diçka për komunitetun, po zero sa nuk mësojnë. Unë e shoh sot te fëmijët e vllaut tem, në gjenerat 10 vjet, 14 vjet, kur nuk folin këto tema. Sa është rëndësi femna, sa është rëndësi roli mashkullit, çfarë është psikologjia, çka është trajtimi, komunikimi, shumë pak e heq folin shoqërinë tonë. Që kjo është problemi kryesor. Se prej të vogël të na mbjellin problemet, edhe kur vijnë me një fazë kur martohen, edhe bojnë fëmijë, përballohen me diçka krejt të re. Edhe ata nuk dinë më ballafaqume çata dhe vjen problemi deri te dhuna dhe edhe dhuna psiqike edhe edhe te këto vrasësh. Është shumë pak, na duhet shumë më shpejt me reagu vendi jonë për me ditë që është sani kryesor, është kjo, domethënë me ditë që dhe është roli i djalit, i gruës, që është respekti, dashnia, në ndërse se nuk e din. Që ata tani është vajzën e shumë djem të mirë, ose vajzat mira që mbjen me komuniku me shok që e du mjaru privatsin, ndryshojnë krejt kur vjen punat e martesa, ose tani të fmit, nuk jenë original për filimit, se këtu të na kemë së cili probleme, së cili këna pas probleme edhe të kalumen, edhe na nuk shkojna me mësu për që ata ose me shku të psikologu, për na e kena psikolog halën, tezën, në kafe, shokën, këshin, aj nuk është njëri adekuat ty me të jep këshilën e duen për problemet që i ki. Mënet me tjep dashni i mirësi dikësh, po këshilën e duen dush me gjithë e njëri që është për qatë punë, ose është psikologu, nëse këtë nuk i ki kohën me aftu shumë, ose si të shku dikën, mën është edhe online me hi, me kry, me pa, dhe është edhe pa pare, me pa problemin të në. Kini probleme, kini pikpytje me partnerin, mën është me hi me gjithë. Nuk më nëshme zidhën ma të letë dhunën, qasjen, bërtime, nervozën, apo këpëtën, që ka pas rrasën caktune dhe njësën edhe pe vetës. Nëse nëherë më këmë bingarku me punë, nëse në ka pas nëherë këmë pas qasje gabu me nervozë dhe më nalë me vetën, që më ka bërshë dikush, veç me jabu qasjen e keqe. Që që këmë punu tani me vetën edhe këmë pa që të nanë Kosovë, përzisi ka njën shëq një shoko shumë normale me qasje dikujt keqe. Po që aty fillën, me fjallë e lëndën dikën, që e fjallë tani bëhet i metë në nënvedije dikujt, dikur tani një fjallë tjetër, telë që një fjallë, një fjallë edhe përbohet një problem tani, që sështë edhe problem përbohet shumë i malë në shëshni tonë, sëse nuk konsultohemi edhe nuk foljim edhe nuk e gjem pikpytje tonë atë njerëzit edhe të personat adekuat. E mundohemi i zhjith me persona që nuk kanë lidhje, se që kanë raportet familjare, po jënë të bindun, thukët e kanë shumë i ratë të shtenë, shambull, një familjar përfoli, një halë teze, qike tezës, motër, non, qëtën ty me jabu, qështë për e prajerit, me bindjet plot, po ketë jahuq, komplet jahuq. E unë përqata qka dhe që më ka thonë më këtë shëshnia, më një më hije dhe këmë lezuni herë. Ndash me po vetë që ato pikpytje, jëmë konsultu me njerëz, me familjar, me gjithë tjirë që dim për jetë edhe këmarë perspektivat e tynë, edhe ju mundu mi eliminu ketë problemet e mija që a i kam si krenar, për mësë me lëndu dikën. Edhe gjithë dhe që ata mundona me bo. Dhe dhe sot që përfolit që tëtë, muj me thonë, nesër sen s'kom ditë kër këmarë me folit të. Se gjithë dhe herë na kim nevoj shumë a shumë zhvillu mu në këtë aspekt. Si i komentan, si krejmi, mi jemi krejt në fond, e që vazhdimesht përdu me marë se jemi edhe një qësni plus je edhe mosh që mundesh me pas rreth shumë edhe a ke qenë në i herë i irritum ose gjithve na që lëndë është ta me qenë prezent në tavolin me njerëz të cilët mund të kenë mendësit të tila. A ke qenë në i herë i irritum edhe prezent në tavolin me bura që paragjykojnë vajzën në mënyrën e veshje sësoj? Atyre burave që nëzisin gjuhë edhe seksiste edhe të rejtjes në rjetë sociale? Na i shëk i oti që jashkru një femnës, na i koment, nëjë mesaj me gjuhë seksiste. Prej vogën më kanë shkatëru gjithë dhe dhe, dodhen gjithë dhe dhe ishe. Vesh mujna na me rajtë, mësë me folë realitetin,
Po që do me shku në Prishtinë, kafe dhe me i pa, qka folin, shumica dhe djeme, është shumë e dopt është. A i largu prej në shëqërije pikrisht për këtu arsye? Së kom pas shëqërija shumë, në veç që kom këqyrë punën tem, rrethin tem, njerës të mirë të mi, edhe nuk jem ka një përfshim në shëqërija, asë njerë. Së kom pas ko prej, vogël jem fokusu në sanet mija, si t'je shku në shëqërija të mdhaja, e ke full realitetin, i kanë largu. Apo këpëtën, këtu kërë të full realitetin ju dhem njerëzve, se jetojnë comfort zone, se për ta është ma letë që atojnë kafe me bua i gare dhe me binion i tjetërin që e kanë mirë, po më zhvillu nuk është letë. Më zhvillu dush mu qu, me mësu, me lezu, me majtë qendjen tone shëndetsore të mirë, trupit vizik, mendore, edhe këtu nuk ju konvenan. Shë që këtu në shëqëria njerëzve që e fullin realitetin nuk jenë të pranushëm, edhe këto dhëtë me ditë. Po ta ka gjenerata tjera që jënë të bu ndryshime, kështë që kejtë bashkarisht është momenti që më bu bashk edhe me thonë, hej, problem të na është kultura, edhe është sani kryesor, është para financav, para biznesav, para famës, para gjithka tjetër. Nëse na sfilojna që tash me ndryshu kulturën tonë si ven, kena me pas pasoja halomat noja se që pishumë sët në tarmen e afert. Kështë që mënej që do të më bu bashk për një kauzë edhe për një ndryshim pozitiv, sa ma shumë i ndimu njani tjetërit me plëcu njani tjetërin për më bu njëzë matë mirë gjithë dhe të. Pavarësimi financiar, po ashtu është një nga elementet që shumë i nevojshëm që të rritet. Këta po e them, përshkak që je një prej bizneseve që ka përqindjen më të madhe të punëtorve gro se sa bura, e për këto të përgëzaj. Nuk e dija, a vazhdan akoma me qenë kjo përqindja, po ka kalu? Që të dikusit dhe si të 50-50. Mos e ndrysho, atyre me përqindje mesatare. Krenar, falim dire shumë që erdhe. Êshtë gjithë mund knaci me bisedu me njerë së flasin sinqirt realitetin e një shoqënie që e prekim për zëtet. E më djetë edhe për ftesën. Tani, ullur nga kjo vend këtu, kam në një lidhje direkte, sot e tim që në ora 16 është përsjelur për në banesën e fundit, e ndjera tashmë në cila në mesin e familjarve, të shamirve dhe gjitha ty.